Në prag të festimeve të 22 marsit, festës së Sultan Novruzit ose siç njihet ndryshe si ditëlindja e Imam Aliut, në kryegjyshatën botërore Bektashie në Tiranë u mbajt simpoziumi ndërkombëtar me temë Bektashizmi në Ballkan dhe vlerat në të ardhmen për shoqërinë njerëzore. Në këtë simpozium morën pjesë përfaqësues nga gjithë bota islame, nga Shqipëria, Kosova, rajoni si dhe nga vende të ndryshme evropiane dhe arabe. Në këtë simpozium mori pjesë edhe kryegjyshi botëror Bektashi Haxhi Dede Edmond Brahimaj, i cili tha se në realitetin e vështirë shqiptar të qetë për hapin paqe. Mes të tjera kryegjyshi bëri një apel edhe për politikën shqiptare. Ne jetojmë në një Shqipëri plot halle dhe vështirësi. Përpara të cilave nuk mundem dot syt. Në vijimësi ne jemi drejtuar faktorit politik shqiptar të ulen si në kafeoxhakët e të qeve, të dëgjojnë njëri tjetrin. Unë personalisht gjykoj se nëse nuk udhëhiqet nga dashuria për kombin, asnjë lloj politike nuk është e mjaftueshme. Realiteti që po kalojmë është i trishtë dhe i vështirë. Por edhe përballë këtij realiteti, të qetë në Shqipëri për cilën vetëm paqe dhe shpresë. Për gazetarin Ferdinand Samardzhi, feja bektashiane ka pasur gjithmonë vlera patriotike dhe ka luajtur një rol kyç në tolerancën fetare. Bektashizmi në këtë kuadër, siç ka luajtur vlera të mëdha për pavarësinë, për autonominë e kombit ton, ashtu vazhdon dhe sot si nga besimet më adekuente për kohën, si një besim që përçon vlera dhe atë është një nga faktorët bazë të kësaj harmonie, tolerancë, pashtetese fetare.